Përshëndetje të nderuar shikues, po ndiqni edicionin e lajmeve në televizionin e Prizrenit. Aksident në qendër të Prizrenit lëndohen 4 persona, njëri prej të cilëve ndovët në gjendje të rënd. Gjendët pa shenja jetë një grua në Prizren, policia e cilëson vdekje të dyshimt. Nesër zhvendoset shtylla e tensionit të lartë në rrugën e tranzitit të ri. Ne të gjithë dëshirojmë të kemi rroba të buta dhe me aromë të këndshme. Për këtë butësi të tillë të mrekullueshme, zbutësi ABC është rinovuar. Aroma e saj është gjithmonë me ju, me varietetet e saj unike të parfumeve. ABC-ja e pastërtisë që ne dëshirojmë. Si pasoi e një aksidenti mes 3 veturave mbrëm në qendër të Prizrenit, janë lënduar 4 persona, njëri prej të cilëve ndovët në gjendje të rënd shëndetësore. Një aksident trafiku mes 3 automjeteve ka ndodhur mbrëm në qendër të Prizrenit, njofton zëdhënës i drejtorisë rajonale të policisë në Prizren Shaqir Bytyqi. Ai bën të ditur se si pasojë këtij aksidenti janë lënduar 4 persona dhe tregon arsyet që sollën deri te ky aksident. Në Tevona, në pa 23 vjet, në qendër të Prizrenit, ka patur një aksident trafiku. Në aksident trafiku ka qenë të përfshirë 3 automjete dhe kanë qenë të lënduar 4 persona. Dhe aksidenti ka për shkak sigurisë të shoferëve, nuk ka marrë pjesë në stadimin. Automjetë të që kam pas të pashtë të talimi, të kanë në shtu që pa kujtëshem në rëkës. Në këtë rrasë dhe metë që kam marrë nga drejtime tjetër, në njërë automjetë ka vërdit. Automjetë në parë dësha automjetë të re, duke mënuar që i këtëtjeve ka unë kontrolë në automjetë dhe ka vërdit shtyre. Zëdhënës i Bytyqi me të njefton se vozit si njerit automjetë ndodhet në gjendje të rëndë shëndëcore. Në një qitë të cilë e shoferi 4 të të lënduar, një arishë shoferi automjetit të parë është në gjendje të rëndë dhe është në qendër të spital. Ai më tej ka folur edhe për fenomenin e garave me vetura, sidomos nga të rinjtë në rrugë, për të cilën çështje tha se policia është duke u marrë seriozisht. Ky fenomen i garave me automjet është mjaft shqetësues, policia ka marrë disa masa disa e kemë barë atjane operative dhe mundua që të parangaluan apo të ndëshkuar në krisu e këtyve veta dhe me disa e dhimi se lokacionet të caktuar e kubane të gara dhe shpeshë që të patrolle në atë lokacione dhe kondërmarën në herë basere masa. Ndryshe, gjatë 48 orëve të fundit në vendin ton janë shënuar 5 viktima nga aksidentet e trafikut dhe 10 të lënduar. Ndërsa policia njofton për një rast të vdekjes dyshim të një gruaje në Prizren. Policia Kosovës ka njoftuar se ka gjetur pa shenja jetën një grua në Prizren. Sipas policisë, rasti ka ndodhur të njëjtën orë 16:40 minuta. Në vendin e ngjarjes ka ndalë njësit përkatëse, ndërsa ekipi mjekësor ka konstatuar vdekjen e saj. Raportohet se viktima është gjetur pa shenja jetën në shtëpinë e saj, thuhet në njoftim. Me të thuhet se me vendim të prokurorit, trupi i pajet i viktimës dërgohet në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion. Ditën e shtunë, kompania KEC do të bëj largimin e shtylles tensionit të lartë në rrugën e tranzitit të ri. Kompania KEC ka njoftuar se me datë 25 shkurt do të zhvendoset shtylla e tensionit të lartë tek tranziti i ri në Prizren. Sipas njoftimit do të ketë ndërprerje të energjisë elektrike në fshatrat Korish, Lubish dhe Lutoglav nga ora 10 deri në orën 17. Ndryshe, për shkak të bllokimit të rrugës së tranzitit të ri për vite të tëra, në afërsi të objektit që është rënuar të shtunën e kaluar, ndodhet akoma kjo shtyllë e tensionit të lartë dhe atë në pjesën e rrugës së asfaltuar. Bloku në vazhdim, ju një me të tjera informacione të ditës së sotme. Juftoj të ndiqni.
Komandanti i këforit Angelo Michele Ristuccia ka përsëritur faktin se misioni që ai e drejton nuk ka asnjë provë për praninë e grupit ushtarak privat rus Wagner në Kosovë. Ndërsa ka thënë se forcat e sigurisë së Kosovës nuk mund të shkojnë në veri pa miratimin e tij dhe se asnjëherë nuk kanë bërë një kërkesë të tillë deri më tani. Ristuccia ka theksuar se forcat speciale të policisë nuk kanë nevojë për leje për të qëndruar në veri, duke kujtuar marrëveshjen e Brukselit. Shefi i zyres e bashkimit Europian Thomas Sinjo ka thënë se BE-ja pret që Kosova dhe Serbia të prenojnë propozimin Europian dhe të angazhojnë në mënyrë konstruktive në bisedime se si të zbatohet ajo. Sinjo ktha se arritja marrëveshjes Kosovë-Serbi do të jetë shumë e rëndësishme për integrimin Europian të tyre. Ajo që është e nevojshme të thuhet është nga Lajçaku, dukshëm presim që të dyja palet të prenojnë propozimin Europian dhe të angazhojnë në mënyrë konstruktive në bisedime se si të zbatohet ajo. Është shumë e qartë dhe kjo nuk është informatë e re që ne kemi besuar që për të dy palet marrëveshja dialogut është shumë e rëndësishme për integrimin europian, tha Sinjo. Për planin europian e për takimin e së hënës në Bruksel, është pyetur edhe zëvendëskryeministri Besnik Bislimi, mirëpo i njëjti tha se është e padenjë të përgjigjet aty për këto pyetje. Deputetet e Lidhjes Demokratike të Kosovës Driton Selmana dhe Besian Mustafa kanë dorëzuar këtë të premte në zyrat e prokurorisë speciale kallëzimin penal ndaj ambasadorit të Kosovës në Kroaci Martin Berishaj. Kjo pasi ata pretendojnë se ky i fundit është deklaruar rrënshëm gjatë raportimit në Komisionin Hetimor Parlamentar të Kuvendit të Kosovës në nëntor të vitit të kaluar. Deputeti i LDK-s Driton Selmana, njëherë kryetari i Komisionit Hetimor Parlamentar lidhur me menaxhimin e krizës energjetike nga ana e qeverisë së Kosovës, ka thënë se Berisha ka qenë informuar për pasojat ligjore që mund t'i ketë një person nëse e deklaratë të rreme. Aksident në qendër të Prizrenit lëndon 4 persona, njëri prej të cilëve ndovët në gjendje të rëndë. Gjendët pa shenja jetë një grua në Prizren, policia e cilëson vdekje të dyshimt. Nesër zhvendoset shtylla e tensionit të lartë në rrugën e tranzitit të ri. Të nderuar shikues, kaq dhe për këtë edicion të lajmeve, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, natën e mirë.